Mirëshardo të njerëz, unë më graniti, alësot i në këthy me video në rodhës, ku patëm qef me lu pak GTA 5. Para se me fillu me do gjona treja që këna me bon GTA 5 në vazhdim dhe me bon video të rodhës, vendosëm pak me lu një face to face që shkena lu shumë gjatë komplet këti vitit. Masanej, video të rodhës që këni me i po kanë me kon do gjona treja që nuk e që i këna bo shumë maheret. Edhe të shumë që shpuna shumë këtë face to face. Jena këtu me Kushën, Lonin, Menzin, Leonardo. Po Okej, vazhdojmë, jam pozitën e tretë, mira ka do këtë situata. Rrugën e qelt, asë një kërë për pora. Mos në strejko, mos në strejko. Okej, nga ka qëllu mbap i bukër t'ja ma. Bani, mirë. Qa është, respe... O, Gigi! Ardu, va që do? Qysh pështova. O, mërë, e. A ti ke qaj që t'roka, ha? O, kë me emrin Almer është menzi, vesh ja ka mora kontin se ka mora bana, zdi qa ka bo, se kë nuk e len, nuk e lun lën që rrët. Len, fluturan. Fluturan ja pa nuj. Po dhe fluturaj nuj. Qa me bota, në tën, bro, në tën, në tën. Ra nuj. Okej, kush, ti mus më nëshmë më dzon. Edhe shta di, enin e fluturoj na. Edhe këtë, kush e pas kanë qitë këtë kjerë, kë me më, kë vesh me modë sa qitë. A mojë mërë, a mojë të kopi. Hajtë provo, nalë. Nalë pretëm që po vi. U kry, që me herë. Okej, që t'ja të kam shumë favorit në këto, shumë për qenë, po në online nuk është teshë, nuk e dipë që se kanë qitë kërë në online. Ojtë kërë njitë. Ojtë, kërë pak, rok në lunin se po me ishit me gju. Pozita por Leonardo, jem, Leonardo në shfryunim, lem një murat. O, po, kiri, mini u bo. Kse i vogël orsia? Po. Okej, rock, o, iku, ola i vogël, shëm, s'kini me po. O, krejt u bënë të vogël. Qërë, mu më rokën, ho. Ro, Leonardo. Gigi, ro, Leonardo, ja kalëm, qëkëm mas meje. Kusha që kjo, menzi! U, blisht, loja, njerë, dëkshë. Ta këm bloku. Bloku. A i keni ju rotët e kamionit. Rësht ju! O, që ka fluturis, menzin. Okej, pozita por po afrot. Dolla për një 2 sekunda. O, sa mirë të kam bloku. O, Loni, rotullem. Sorry, Lan, me ty s'po kam problem kështu personal, po rasisht po ndodhë që po të rotullem në sta. Okej, kena alo checkpoint, alo mundësi me dollë pëzit, por Gigi! Kusha, shfryët ato! Edhe hu pëzitën e por shumë shpejt, Kusha! Jo, mërë shpak! Po, mërë! Jo, mërë shpak! Gigi! Pështaj, Kusha! Face to face atë janë top gara. Qëtu e ka zënë edhe fatin edhe aftësi, dyat.
Oh, hola! Këtë më gjunë, qek fuen, sa fart më kërë rogë. Ma... Rake granitin, a kam qutë të mamë, bra? Damn... Sa, granitin... Oh, hey, dole am pëzit parë, qka? Po, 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 e normal që telë se... Leonardo, kalla, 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 Leonardo, kalla, kalla, për t'la! Wow, wow, okej... Jo, jo, jo... Jo, për t'u pëllem! Njoni pëm rogë, njoni pëm nëllë! Marë, si pa shpirë t'je i menës! Më sarënë, me emrë në almerë është menës! Po, shpar gjipë, a? Me t'leone me nivellë! Okej, Leonardo, vazhdo, vazhdo, maj fort t'je! Vazhdo, Leonardo, vazhdo! E, angre, angre! E, mërë, mërë! Ja, su i të me rrëm. A të rrëzuna? Ta ka marmallë jo burë për face to face. S'kena luqë që ty mujmë. Vazhdojmë, vazhdojmë, vazhdojmë. O, kape, kape, këtë milingonën. O, u shkova u rrëkë, patra nevojët. Kush, ua, qa është këmja të burë? Qa më këtë kërri vagaj? O, kush? O, mo, mre. Qa ke marrë kush? Jo, në shamë në i vëkët. A më bënë në sy tak. Jo, bre. Jo, bre, kushtën, nashta, zdi që andohë, vish mu ke doke ekstremi vagët. Nashta që kesh gjithë nalëta, zdi që ka puna. Pa me këshirë vetër. E, o, quna, rëzoni për enin, s'pësh vend parë? Gjigi. Pësh? Enja, s'monëm se o bo kam janë me hunë. A te ka ke po? Pa dhajnë, nashta. Dë më thënë e kam lënë mrapa, në bëjo? Nuk e ti. Jo, la jo, më pozit parë është. A da i vend parë? Ma. A se e për ndolla, për pjasa. Me shfar mjeti ka? Êshtë me këtë rangallin që kishim shfar. Kishim rrota apsajq. A dhe men. Se bre për ndolla në kjerët ashtë dvogla. Ma fështishëm. E s'pak se... Kur bajon të orë prej nëllë ty t'pusht, të ndolla në kjerët për bolle ekstrem. Jo, jam. U e rëzova. Qka i një bot, jem? Jina bo rangallin. MAS! Atë kaloj isha shqitu e siguroj isha venin e po. Jan, atë atë rrim bashk. Bravo, o Leonardo, omiku, omiku Leonardo. Mos! Oooo, du kamion a para. Arrakot, arrakot. Ku Leonardo, ku? Ku granet? Gigi, Gigi, qeku. I mi pa për mi granet. Maraki. Maraki li dhe bosh. Kush i rok shta dhe... Okej, okej, okej. Bravo. Gigi. Enin e rrëtën. Enin papa. U bëra gjipë. Oke, o të keqë. Unë u bëra si kusha. Kur të rritëm të bëhem si kusha. Ma, Jan. Omen, mos më përplasë. Omen, mos më përplasë për të kelë. Ma, mirë, autostrada e këmë pas rrugën. Mës! Shto, va. Shto, Gigi. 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 Oke, oke, s'kanë mo qa më më bëhë. Mos, ka që më po, mos, mos! Jepi, jepi! Mos! O, vëllej, ta kom qit! Mos! Ah, jetë po! Fëbja që më po, vërri me t'pavlen! Mos! Zizi, ja, bre, kë i ka në shkam ku. Ej, mes, nuk lejot qka! Fullback e bloku rrugën në vërë! Ma, bre, mes, e fita na ishëm ku... Opa, Gigi! Kesh të të rrugë! Qëpë kjo ku mdjano më rrëpë. Jo, movi! E, menz, ma ki bërsh me nëll kushën 15 sekunda. Ko ka nëll në vërë. Po, menz, zhën e, boj smut. Ko ka nëll, ve. Me nëll, nëll, brep. E hongre, mire. Zizi, zita e port për sigurohet. Vajtë dhe... Oh, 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 lën! Më sprish! Bravo, bravo! Masi, ku kusha! Maaas! Te peshka qenë, atë më gjithë. A tërdzaj graneta? O, ola. Nujëm, te peshka qenë. Aj... Ani, koka këgja... Këgja bunga. Hajde kush, hajde kush. Hajde. Okej, okej. Hajde, u bëj skorta kë, u bëj skorta. Gigi! Mas, mas, Gigi! Uuu, që po bërë, respekt për mu. Kuqë shvëngull, ja. Po vesh këm pështu perfekt, se më bërë një busti apet. Po vesh që ato ishe dek në vetë. E, të mend. Që qëlloj. Me qëlloj se ishe dek, ha? E, të mend. Okej, dull t'i gësh, e një dull. Okej, mira, një ma pak. Jena 5 veta. Vazhdani, vazhdani, vazhdani. Vazhdani, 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 mira. Gigi. Jepi, jepi. Gigi, kështë të përdojt. Qështë të mirë? Ma, kështë të mirë. O, mare, menz. Menz. Uuu, ka menz. Menz, a, bëjnë anë i marvesh e kështë asë punanin. Hajde. O, gërë. Ja, ha? Uuu. Të deshta me tonë me kushën me bo probleme, bo. Uuu.
Ja, shumë në zonë e rrugë. Okej, gjithësi. Marrëve shumë po, s'ko lidhje. Abre menz, abre menz. Presë shkët për të rëzlu. E, koki kirik, ej, o, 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 o. Ro, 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 hajte. Okej, o, o, re, re, re. Jo, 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 jo. U ju mejt. O, dhja jetën, kaj. Ndi rrëm, ta jep ke gaz. Jëm bo. Qa jep, o? Së më ndesh me ndzijem problemet. O Leonardo, e, o Leonardo, mas! A, te kështë ditë qëfar problemi ke po, mërë. Dhja jetën, dhja jetën! Bravo! Bre! Kështë po ta në dhjë jetën, granit? Ja, së në shasë me nolë që a me e kishë. Shty një brina, djemë. O, këqërni, këqërni nolë. Kë po, bre, të kam të rishë. A, i, burë. Qa ka ndullë që të sekundë? Okej, okej, full gas, full gas, full gas. Shumë kërri ka dalë shumë. Ka për gënitin. Hadë, hadë. Jo. Okej. Sorry. Jo. Rebas me e, rebas me e. Po, mas, mas. Ano, ano i kusha. Jo, doni. Rep për porat me le të shty jo në. Ma, në shtash. Në shty jo. O, gjithi. Mas. O, ma, në rosh. Re, hëtë presh. Pre të kusha shau bo. A, kusha o boj kamioni. Si te? O Leona, e gati, o Gigi. Gigi, bravo. Bravo. Qa ajo bre, opa, kale. Jam ziva jetën. Soti që këpëndje gush, dy ma shumë cënë, a? Ma bre. O Leona, dhe kryo atë kërë, come on. Po më rëzo me nëzë. Jo, me nëzë zënë, po ka vërë si pas. Lën, me ty qa, qëfar problemi kanë. Come on, e ku mërë depozin, stajsh nuk ku mërë me mërë vetën. Et, et, et. Për ka ljoni, ja? Për jam të intrigetën u me këtë. Për mas të kërtësh, për pora kanan krejt. A, se on tjerë dzek dhe për pora, nëse nuk. O, loj me që të mjetë nuk e ki për të. Vishë pak të mbitë një. Okej, okej. A the granit se kam të fort? Ja, ja, mirë, mirë. Lal, lal. He, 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 o djallë. Okej, mirë. O, e kryu, okej. Zizi. O, për fak, Leonin. Hajtë cel me Leonin, s'kam problem. Hajtë cel Leonin, i rrishtë. Ushtë, vështë një shumë bëhë kusha. E, qëta shumë të mirë. Qa u bëhë kusha? Êshtë bë kërë sportiv. Kusha o kon kërë sportiv, qëta shumë të aeroplanë, ne pletërova. O, shumë parë, shumë parë, da. Shumë parë. Parë peshka. Lona, dhe ti e borën, pa? Ua, mos! Rosh fund. O, Leonardo. Leonardo është të një jetë të një të para, ka ishtë di me të të. Mos bdini para në ziva jetë. Ku përshkani, ku përshkani, s'kini ku me shku. Me, s'far një t'i jesht ash? Aha, t'i jeta mon, jo Leoni, a dyta. Po jo ram pësa një bërë, nuk e kishtë një bërë. E, i sen si Leoni të shprem. O, mo bremo në fun, mo bremo në fun. Ku, pur qast, s'pë di as jush më njës, mos anë e kur për u shrecin. Mos, o, va, o, pështu, va. Kthejo, kthejo, kthejo kushës. Jo, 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 jo. Kthejo kushës. Okej. Gabim, gabim. Okej, mira, mira, dama kusha salar. Kamionin. A, a cëllë nga mjën, po të fluturaj në qëta shmenzi. Po, po, jo, jo, po, po, fluturaj, fluturaj u menzi. Ja, në s'ko lije. Përdoj, o, kusha bicikl nga ka. Po, shkejtëm. A, i ka funcionu, rajnë a fu. Bravo, menz. Bravo, men! Po t'ku më smet rogë, dhe ishta me i përmi ty më mgjunë. Checkpoint! Sa finishin! Qa po shen t'jo, kush? Ua, e t'rësh! Mas! Mas, po vëj! Mas! O, jen? Bravo, kam gujt lojën. O, mas! Mas! Mas, mas, mas! E kryti, kamon! Hajde, pozita e dy të kampion. Muj gja me kryti qysh. Kur t'bo nga bicikl ka me në nëzart. O, pse bre vur për i rrë kur rrën, po atë dhe s'po kësej nalë? Mo bre me. Nga të kur ka pak peng ndodhë që gja, kur i rrë kërën, po atë dhe nuk gju nalë. Nësë s'ga bëjnë. Okej, të shumë, të është bo nga kampion e kaloj nga let. Edhe fluturisëm për nda që nga delë për pora. Përveç për rampës. Rampës? Jo, pëse edhe me rampën nga herë funksionar, veç dhët me dit. Zdhët me dit, për të dush me pos fa. Jo! A, men, znubi. Nga zë që jeti së sta po shemrin. Jo, me Leonardo. Ku përshkall?
Menzi, menzi, menzi. Qa është? Gigi. Opa, shka të më të duruar. Oh, shtoj. Leone. Hello. Me që dhe njo ta një bicikla dhe... O, bo, bo, kush më doli para. O, menz, o, menz. Të duron Leonardo. O, menz, ku ta kish? Okej. Për zemre ko vjodin. Vartoj, vartoj, vartoj. Opa, menzi pe i fluturis. Fluturojn, bubrecat. O, tash më këtuj mund, po s'më në nëzani. Kësh, kësh, rëzorë, rëzorë. Qore, qore, qore. Opa, GG. Oooo, oh, oh, drajnë, qak pojnë. Edhe kur danë më së më ndimum një mërë. Okej, okay, opa! Lalo! More, alo, s'ka ka, ka gja shumë, po s'ka t'ka? Qusha bicikla? Larga, shumë largë në kilometra. Ja, i bjen ku shi e nëp. Me matematik temë më podaj që i e nëp. Yk! O! Oh, mira, mira, që qështë pëtaj? Edita. I si burkash. Ah, shë gëniti, shë gëniti. U kolla grejt. I sigurt, veç te i kam. Para më në rosh, veç, kësa me thonë, 4 metra dhe u kallë. Qa be, se në seki? Vëdhëva, me plen, me plen në gëllë. Me plen. Me gaz, për ju e shqipnis. Uuuu, uuuu, me pa bosh, jo. Lon, bitë mu, lon, lon i... Wow, uuuu, salta, A s'ka gjitha kisha rëzu, në dhe pa pas kisha... Po, po, më kisha rëzu, t'i leve më s'raj. Po, po me ty, sho ty. Loading screen-i tash e presim nja 3 sekunda. 3, 2, 1, 3, 2, 1, 2, 3, animojna me kalu. A ka po ne kush për juve responda, pëse po më lenë loading screen? Jo, te... Ok, shkojna. Nuk, në gjeje mirë, granit. 3 sekunda prej 10 dhe të 10, 9. Metra 10. O, o no, o no! Pështove, pështove, mirë. E kalova, e kalova. Pa, bregu shumë, për pështaj. E kalova. Te valena. Come on. Ajde këtu ti, o, shumë, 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 o, Gjoni njeri që s'fol shumë, po që ko vepra. Okej, okej, Leoni. Se kom prit për i te jem. Qfar mjeti e jam, më nëshmë ka tu? A ndonë këtë informacion? I shpej. I shpej. Okej, okej. Okej, zguzov të jasaj mua së nga ta, mira. Bicikl bot, Leoni, shum ko, bot. A, qëtash bot bicikl të të ruse kësme? Qëtash të ka të dojnë t'ilet? Okej, hajde. Ej, okej, okej, kape, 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 gëniti, kape, gëniti. E, ola, kape. Kape, mëj, kape, mëj. Qa, marrë Leoni, ku a? E, kape, e, kape, e, kape. O, e, ku morë, gjishin. E, mura, që t'pujnë. E, morë. Kape, ke morë. Pozita e por, pozita e por. Pozita e dytë. Come on. Ola, bre, men, shumë e smutje. Musum ka po, hesh, menzi. A, qysh? U shfar bicikla e pas nga si motor. Kure kanë qitë të opur. Menz, ne mam, menz. Ma hu për drejtimi. O, no! Come on! Rake vish një erë! Menz! Po vish i ka shtu! O, menz! Bravo! O, no! Pështën! Come on! Ti shfar ma larkë finishe, bile. Ata jam tu, po. Come on, yeah. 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 Shumë shpejt që shkumë thonë fillim video s'kina me pru me bëtë gjona treja, nështë ta me lu pak orpin dhe servera në dryshëm, dhe risa të gjena me i server që ja vlen me lu pak magat, edhe kështë, do më që të nga presim vazhdim, ma shumë gëto 5 në dryshë prej zavënisht, po edhe këto herë do kur dhe që ti fejna face to face ato se parkurët e të tjera, e dina që dolin shumë mira, si kur t'ja sot që u knaqëm, për që më sarani me bo video në like, nëse gjenë këtë dhe i të shtë të një like edhe lejnin komen, qka është kategoria që të qenë ma shumë të ndëtojnë që i luna na. Tëngë prej me, tëngë prej ty në djemë. Tëngë tëngë! Bye bye! Tëngë tëngë!